Përpjekjet e Shqipërisë për përfshirjen e grave në qeverisje meritojnë të njihen, por vendi mund të bëjë më shumë për të nxitur pjesëmarrjen e personave me aftësi të kufizuar dhe të komuniteteve rurale në zhvillimin politik, ekonomik dhe shoqëror, shprehet eksperti i Kombeve të Bashkuara. Në fund të vizitës dhjetëditore në vend, raportuesi i posaçëm i Kombeve të Bashkuara për të drejtën e zhvillimit, Saad Al-Faragi, vlerësoi përpjekjet e Shqipërisë për të siguruar pjesëmarrjen e grave në qeverisje dhe në organet vendimarrëse, përfshirjen e qeverisjen qendrore dhe shërbimin civil. Shqipëria ka bërë një përparim mbreslënës në rritjen e rolit të grave në organet vendimarrëse, tha Al-Faragi, teksa shton se po punohet për të arritur një shkallë të lartë përfaqësimi të grave në nivelet drejtuese në sektorin e biznesit. Raportuesi i posaçëm Al-Faragi vuri theksin tek sfidat e mbetura lidhur me përfshirjen e personave me aftësi të kufizuar në zhvillimin ekonomik, social dhe kulturor, përfshirë në përgjithësi mungesën e mundësive për qasje në shërbime publike dhe përfaqësimin e pakët në qeverisje. Jam i shqetësuar gjithashtu se, pavarësisht nga përpjekjet e qeverisë, zhvillimi i komuniteteve rurale ka mbetur prapa, duke çuar në përhapjen e varfërisë, papunësi dhe lënjen pasdore të njerëzve që jetojnë në zonat e thella dhe zonat rurale, tha eksperti i Kombeve të Bashkuara. Raporti i hollësishëm i raportuesit të posaçëm për vizitën dhe rekomandimet e tij do të paraqiten përpara Këshillit për të Drejtat e Njeriut në shtator të vitit 2023.